Më shumë se 780 fëmijë frekuentuan këtë verë qytezën e fëmijëve me aktivitete që organizuan në mjediset e saj, nga World Vision dhe Bashkia e Korçës. Ndërkohë, 136 fëmijë ishin leksues së rregullt në bibliotekën e kësaj qytete. Shifra e lartë tregon interesin e prindërve për t'i angazhuar fëmijët e tyre në aktivitete sportive, argëtuese dhe kreative, e duke i larguar nga teknologjia dhe interneti. Por programi nuk përfundon këtu. Me nisjen e vitit të ri shkollor, aktivitetet e tjera sportive, argëtuese, kreative dhe laborator njohurish do të startojnë dhe do të jenë të hapur gjatë gjithë vitit shkollor për fëmijët korçar. Kjo është java e fundit e programit veror, por me njëherë me fillimin e shkollës fillojnë dhe startojnë gjithë kurset dhe shërbimet e tjera që do të ofrohen në qytetë për fëmijët, që nga kurset e qendrës kulturore të fëmijëve Mihal Grameno, që janë zhvendosur dhe kanë tranzituar te qyteza, kurset e artistëve të vegjël gjithashtu, dhe programet e tjera që World Vision ka dizenjuar, si që janë terapia e artit, që do fillojnë nga tetori e tutje, shërbimi në bibliotek gjithashtu, aktivitetet sportive, programet përpundore, ose si që njëhen ndryshe kraftet, ose punë artizanale, klubet shkencore për eksperimentet në kimi dhe në biologi. Do me thënë, edhe bashkia dhe World Vision dhe gjithë partnerët që janë ofruar, po bëjnë më të mirë në mundshme për të dizenjuar programe që janë të kohës për fëmijët, që le themi një fëmijë sot për sot në Korçë, nuk i mungon asnjë gjë tjetër nga një fëmijë që është duke marrë pjesë në bibliotekën e lagjes në Amerikë, sepse programet janë të atilla, do të thënë studimi dhe research që është bërë në atë mënyrë që çdo gjë të jetë kontemporane dhe e bazuar në studimet e fundit për psikologjinë e fëmijës. Përveç zënjes së kohës së lirë, qëllimi i këtyre kurseve është vënja në punë të menduarit kritik për fëmijët. Qyteza e fëmijëve është konceptuar si një laborator njohurish, ku pas disa vitesh frekuentuesit e saj të jenë qytetar aktiv për të ardhmen.